متى هي أول زيارة لكم في شكودرا؟ والله للأسف نعم. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله، أهلا وسهلا. هذه مدينة جميلة جدا، ويعني أعتقد أنه مباركة وهالأرض مباركة الحمد لله بناسها وبعاداتها وبإيمانها وتعايش بين أطياف المجتمع، نعيش في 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 تعايش وفي تعاون وفي أخوة. إن شاء الله، يعني سبحان الله، نحن عشنا في الشام وهناك يعني المناخ والطبيعة و لا يكون لخليفة إلا أن يدمر وأن يظلم وأن يقتل وأن يتعالى على غيره من إخوانه. يبارك بهالجهود، يعني لأنه الحياة في سلام وأمان هي كنائس أثرية، البحيرة، الأنهر والقلعة ومتحف المدينة، يعني أسعد ومتشرف. بارك الله فيك، سمحتك. أهلا وسهلا، تفضلي تفضلي. كيف انت؟ ان شاء الله بخير. والله الحمد لله، ان شاء الله السفر مريح كان. جميل. مع انه الطريق من تيران الى شكودرا شوي صعب لا مريح، يعني سهله. الحمد لله. ممتاز ممتاز، بارك الله فيك. اهلا وسهلا. شيخ فدوار، هذا حبيب القلب. اهلا وسهلا، كيف انت؟ حبيبي، نحن درسنا معا في سوريا عند سماحه مفتي سوريا الشيخ احمد كفتار، فهو يعني افضل من الاخوه الكبار بالنسبه الينا. الله يجزيه الخير. Do you think you feel the perfect to meet you? Tell them the microphone. Tell him then. System on. You're a Mr. Arden, shooted in a squadras. Shkel qësis e saj ambasadores të shtetit të Palestinës, zonjes Hana Shawa, e cila është një mike e vjetër edhe një dashamire e mufteninës së Shkodrës edhe e popullit shqiptar. Shkëlqësia e saj nuk harron asnjëherë me na dërgu përshëndetje dhe për zemër ta me rastin e festave, por jo vetëm fetare dhe kombëtare. Edhe natyrshëm që prezenca e saj sot në Shkodër ka një domethënie shumë të madhe për ne edhe për muslimanët e Shkodrës edhe për qytetin e Shkodrës. Ajo përfaqëson një vend të shenjtë për të gjithë muslimanët e botës. Ajo me prezencën e saj në Shkodër sjellë erën e mirë të tokës tonë të shenjtë të Kutsi Sherifit. Edhe si kurse e kam përmendë disa herë edhe gjatë mesajëve të Ramazanit, por edhe me rasin e Fitr Bajramit. Ramazani i këti viti ashtë përgjak për mbarë botën islame, për kretu metin islam, për marë njërzimin. Ato pamje të dhimshme, të terrorit, të vrasjes, të shkatërimit, të djegjes, të fëmijëve të vram, na kanë vranë zemër. Dhunimi i vendeve të shenjta, i Kutsi Sherifit, i xhamive, i kishave, i shtëpive, natyrshëm që është një shenjë e një barbarie dhe një primitivizmi në shekullin e 21. Ne me zemër jemi lutë që Zoti gjithësisë me e rujt atë tokë të shenjtë edhe ato njerëz të mirë nga dhuna, nga terrori, nga shkatërimi i pushtuesit.
edhe besimi joni pa lëkundur është që dhe më thanë e mira dhe paqja edhe drejtësia do të kthehet në atë tokë sepse është premtimi i Zotit në Kur'anin famular edhe ne e besojmë atë. Është shumë e rëndësishme zonja ambasadore sikurse edhe ju e dini se sensibilizimi i marrë botës musliman të krishterë por jo vetëm me çështjen palestinese ka qenë jashtëzakonisht i madh edhe i dukshëm gjatë Ramazanit që kaloi edhe gjatë ditëve të cilat ndodhemi. Nga kanë mbështrimi islam por edhe i njerëzor ne për herë kemi refuzuar dhunën, terrorin, shkatërimin e çdo vendi dhe çdo toke. Pa dallim feje, pa dallim komësie, pa dallim kulture, e kemi dënu dhe vazhdojmë të dënojmë atë pa tjetër. Kështu që me zemër ju dëshirojmë për çdo të mirë ju edhe popullit palestinez edhe me zemër ne jemi me ju dhe jemi me ata njerëz që e përballen ditë pas dite me një makinacion të dhunës, terrorit dhe shkatërimit në masë. Në të vërtetë kemi vritë zërën, kemi thënë të vërtetën, kemi dëgjuar në vëmendje dhe kemi shpreh dëshirën tuaj atë që zëva ju ajo ka thënë, sepse vëllezërit tanë në Palestinë po pestrajtohen, po shfrytëzohen, po shkatohen, po pritën. Dhe kjo na bën neve që ne të shprehim maksimum dëshirën dhe respektin tonë ndaj jush, gjithashtu duke pas parasysh se informacioni i padët që vjen nga realiteti, sepse atje nuk ekziston as interneti, as teknologjia e fundit. Për të si e realitetin të kompi juaj, por qëndrimi juaj si një fti ka qeni mërgullu shumë, për ndere. Ula haqët hëm, walakin lemje të nakënu min thomësë në haqika, u hëdë sëbët, anë bëhabër anë shukri l'amir, u haqëtëna l'amirëta, fi hëdë l'wakt, anë të tëdafur, u të dhamon të dhëli, anë jistëmër, u hëtë jizir, في نشر الوعي لحقيقة ما يحصل لأنه في آلة صعبة جدا بتحاول خلط كل المفاهيم وكل التعريفات إن كانت الصهيونية لمعاداة السامية فبلزم إنه يكون في علم ومواجهة واعية لأنه هذا احتلال إسرائيلي يجب أن ينتهي. Duke pasur parasysh se vërtet është vështirë të arritë në vizimin e njerëzve, si që përmendë në latë, forcat okupuese kanë hedhë në erë të gjitha ato departamentet e informacionit në Gaza, në Kuts, ato qendrat e BBC-s, Al Jazeera-s, etj. Etj. Dhe kjo ka bërë që informacioni i saktë dhe vërtet të arritë shumë përgjegjësi tek populli. Por në anën e mjeftimit dhe qëndrimin e mjeftimit ndaj kësaj çështje, informacionit që mjeftiu ka përcjellë tek populli shqiptar është shumë i vjushëm dhe shumë i vërtetë dhe shumë i saktë. Dhe falenderoj personalisht për këtë qëndrim. Ne vlerësojmë qëndrimin e mjeftimit në fjalë sepse ne po shikojmë dhe po dëgjojmë dhe po lexojmë se shumë fraksione të tjera të ndryshme, sidomos nga çështja nga ana izraelite, mundohen të fshehin të vërtetën e okupimit, të vërtetën e shkatrimit, të vërtetën e asaj që përndodhë në realitet. Në përëndërit për zëmë sërë qëmë. Fa anë hëta shërë të beti, o në në hëdë lë betë, anë bërëbër anë shukri të këdiri lë gëmina ahali shkodra, dhe gëmina atjafa, o anë gjëhud këmë në të wasëla, o anë bëshërë në qabijetëna dhe khirë dhe dhe sëbëb uajë këmë. Unë dhe konsideroj vetën të shimë në shtëpim të eme, përsëri e përndërit për zëmë që zëtë në shtëpim me cëtari, për qëndrimin e ti, përndërit gjithë popullin e Shkodrës, për qëndrimin e ti ndaj qeshit të kautës Palestinës, ti përndërit për zëmë sëpë që të jërën gjithë njërë. Zënë ambasadore, si e shini deklaratën e Ministrisë e Jashme gjatë kohës të bombardimeve
e cila quajti pa justifikueshme sulmet ndaj Izraelit me idenë që po vlidhen njerëz pa fajshë. Në pësatë se tjerë, këtë të rëmë më këtë rëzërë të kareqia të Albania vaj të alat dhe në hamë në të kave dhe gjeshme të lalë të shabë më rëmë. E, nëhënë në këtër më wakët Gjumhurit Albania, dhe lënëha më të wakët pa ma siasatë të Itihadë Europi. Vëla në atërëdë alë gjumlet أن إسرائيل لديها الحق في الدفاع عن نفسها هذا إن كانت هي تحت الهجوم لكن دولة إسرائيل هي دولة احتلال والاحتلال هو الاعتداء بداية من القدس والضفة وأراضي 67 جميعها هو اعتداء على كل مواطن فلسطيني وليس هناك أي شخص فلسطيني آمن Në e vlerësojmë qëndrimin e shtetit shqiptare, qeveri shqiptare përse përket kauzës e palestinës dhe vlerësimin e ministrisë, ne nuk kapim vetëm një fjali të cilë e shpërën që Izraeli nuk ka të drejtë mbrohet, Izraeli ka të drejtë mbrohet, por Izraeli nuk ka të drejtë të pushtoj, Izraeli nuk ka të drejtë të vrasë fëmijë të papaqshëm, Izraeli nuk ka të drejtë të shkatrojë, Izraeli pa nuk ka të drejtë të shkatrojë vendet e shenjta apo të përdorosë ato. Prandaj, ne e vlerësojmë vlerësimin e shtetit shqiptar dhe jemi në të njëjtën konversim. Wa nahnu ra'ayna khilal al-i'tida' al-akhir al-istihdaf lil-i'lam wa lil-atfal wal-sayyidat fa hadha laysa bidifa' hadha qatl abriya. Nëse marrim vetëm fjalin e përmendur nga ministria e jashtme për sa i përket që Izraeli ka të drejtë të mbrohet, që përdisi se ka të drejtë të mbrohet, po mbrojtja aty u pat haptësi dhe qatësi, përse përket kur ato po zërëmësishtë... Ili imken të akfara të fejë bësëve të zuru të në lëbë, Allah i rëfau anë në kënjarë. Për në dojë për zërëmësishtë në film, në që më në cukarin, në cilin në pridin e pridin misore, lazerore, jemi shumë të nëzërë dhe shumë të suar që ne mori pjesë në të takim lazerore. Kani, e në gjëtë këman në abër anë amjek të këdiri, e lëgjuhut kom në mëtëlasë në sidanë qabët të Palestini. Erën sot që vështu për të mbështet ju për popullë dhe kauzën e Palestinës dhe që të mos për njare dhe kumë që pëndonë në Palestini. Po vakët kom në mëshadrëta gjithden dhe vajgjët e tërëm o lë ihfaqë e lëhaq. Të ndhimi ju e ndaj hunës që pëndonë atje e ndaj të së vërtetës i të tërën ka qenë shumë i mërgushëm. لأن للأسف في الوضع الحالي العالمي الحق أصبح في جدل حوله مع أنه الاعتداء الأخير على فلسطين كان واضح من كل التصوير اللي في المسجد مصلين تم مهاجمتهم وهم بيصلوا ما فيهاش أي جدل ولكن الآلة الإعلام الإسرائيلي بتصر أنها تجزئ الموضوع وتفتت الانتباه أهالي مدينة القدس من قبل 67 وهم بخوضوا حرب يعني شرسة من ناحية تهويد من ناحية أسرلة تغيير ديموغرافي ديني كل التوازن الديني جميع الديانات لا إحلال فهذا نظام إحلالي وعنصري و لا يمكن أن ينتهي إلا بإنهاء الاحتلال. صدرني بوتس من الشامبيون ليج. صدرني ميديا تيجي بوتس كاتش من كات فلسطينيز و نجارة تصير تندول صدر مست جامين أقصى من لريو نفوسا أو كوباتور إسرائيلي من جامين أقصى لريو تشتغل وريو تصير تندول من غزة من غزة من شقتين من غزة من كمية بابايش ما تيجي من شقتين من جدة جاي تصير تندول من جدة من غزة صدر من جدة تشتغل فلسطين. Duke pas parashyrë si popullit palestinec që në vitet e luftës në 1967 vuan nga okupimi Izraelit në ata toka, edhe pse media izraelite është munduar të acceptojnë ose të apshehin realitetin e ndodhur në, sidomos në Xhamin Aqsa, përsa i përket aty në ndërhyrje me forcë dhe me dhumë, duke ndaluar muslimane për të falur, duke kështërtuar Xhamin, por gjithsesi ne përëndërojmë në përgjithsi të gjithë për të cilin nga kanë pështetën edhe dhe në të qënë të një të kjo në shkodën që si ka qënë gjithë për të kanë në shqipë të ndërë.